Ministri i Punëve të Jashtme i Serbisë Ivica Dačić tha se 16 prilli është ditë e turpshme në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Evropës, pasi shumica e deputetëve të saj e mbështetën antarësimin e Kosovës në këtë organizat. Me 131 vota pro, 29 kundër dhe 11 abstenime, Asambleja Parlamentare mbështeti antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës gjatë një seance plenare të martën në Strasburg. Radio Televizioni i Serbisë citoi Dačićin të këtë se Serbia do të vazhdoj luftën e saj me të gjitha forcat, në mënyrë që vendimi të mos miratohet në Komitetin e Ministrave më 16 maj. Ne do të shojmë vlerën e fjallës që bashkësia ndërkomtare i dha presidentit Vučić, se Kosova do të pranoj në Këshillin e Europës vetëm kur të themeloj asociacionin e komunave me shumit serbe, ndryshe do tjetë gënjeshtra e radhës, deklaroj Ivica Dačić. Kosova dhe Serbia arritën marrëveshje për asociacionin më 2013 dhe më pas më 2015 mbi parimet për themelimin e tij. Por sipas Dačić, Prishtina nuk e ka themeluar atë. Kosova aplikoi për antarësim në Këshillin e Evropës në maj të vitit 2022 dhe bëri një hap përpara drejt antarësimit kur më 27 mars Komisioni për Politikë dhe Demokraci i kësaj organizate miratoi raportin e raportueses për Kosovën, grekes Dora Bakojanis, ku thuhet se Kosova i plotsoi kushtet për të bërë antare plot e kësaj organizate ndërkombëtare. Në të dy rastet, Serbia votoi kundër kërkesës së Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. Megjithëse asaj, i është kërkuar të mos e kundërshtojë antarësimin e vendit fqinj në asnjë organizatë ndërkombëtare, në përputhje me marrëveshjen bazë që palët e arritën në dialogun e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian në muajin shkurt të vitit 2023.